Sot vjen ditën bashkohemi. Po. Vetë ta vim. Shumë i sakti po. Jashtë ka kalur kaq peripecira gjëra tjera. Kemi profesor nderuar që në fund dinon ti i parë kulturë të fundit. Ne tashim ne flasim kok. Ja, flasim kok para. Edhe ne jemi nderuar. Kujtohem një moment, një person që ka qenë shumë negativ, një gazmend kongoli, ka qenë në perg e vërtet. Gazmend kongoli? Ja, një minutë. Në perg. Kongoli, një minutë. Në zhejnë. Sa dete. Sa dete. Sa dete. Gjodhen. Edhe, bat diskutimi libri tim parë me tregime. Edhe, thot një person aty që disa personazhe duken pa fat. Ky shkruan proces verbal. Personazhet e Alilia Çellarit janë pa fat. Mirë, po të thoshe të tjere, personajit janë pa fatë, më nëzirë realitetin e futë shëmë do këllarë. Edhe, ngri, vjen Kristajt Dhamo. Kristajt Dhamo ka qenë dëshamirës për Lushin. Edhe thot, dale thot se këtu është një gjë, thot, kontradiktore, thot, këtu thuet, thot, që personajit janë pa fatë dhe libri për lakdrojë pësishë, kjo, atëre ngri, dhe, unë, thesh, jo, thesh, aty lutë, unë nuk e di, ku shë kam bajtur për qësë verbalin, unë kujtojë shumë mirë, ku shë kam bajtur. Dalim ne, unë fasliu dhe i, i edhe i them fasliu, unë, pa në prezencë të ati, por e kush më falë në shprejnë, kush që i mund mund të kem bajtjat për qësë verbalin, se s'po më kujtojë. Ta në mund mund. Vërtet, ku shëm bajtjat, ku shëm bajtjat? Edhe për fasliu, më kështu ka për. Ani unë do doja, pak në përgjoj, ta marrë vesh që këri bërë një portret të një drejtësit madhë të shetë Amerikanë. Ka që një historija, se kësi në vetë. Nixonit. E të kujtë? Nixon. Ajo që vetë International House of Philadelphia. Ose shtëpia ndërkombëtare e Philadelphia-së. E unë vazhdoj një studime të të të. Ata ndërën polosinë. LBJ.
që ishte presidenti pas Kennedy. Unë i bërë portretin në ti që vajte në koleksionin në Bizbarë. Kjo ishte ishte të shkruon gazetet nga San Diego dhe nga një tjesë. Kurse në Tiran, unë bëhe buje madhe të në që Zyshyti ka bërë portretin e Nixonit. Jo Nixonit, dhe ti Johnson. E njëptar shprej simpatin për presidentin. Po ishte demokrata, unë kam qenë gjithë jetën demokrata, unë kam votuar për demokrata. Ne kur bënim qitje në zbor, na vinin dy portrete, portretin e Johnsonit dhe portretin e Breshnjevit. Do të qëllojmë. Edhe të Breshnjevit. Po do të qëllonit jo. Po do të qëllonit. Unë nuk kam qëlluar kur. Ske qëlluar se isha tjeti. E qëllonit. As me lastike s'ke ku qëlluar. Po be. Po. I thash në zbor një Paraskevi si magët, ajo ishte këngëtar. Po e dikë, për të gjuajtë me qiti, dhe shumë këngë. Shko shpo dhe ti njëheri dhe se të rjetën kanë shporë. Jo në kretarit të pyrë. Por, Zoj ishte, ta Lili ka qenë piktor gjithashtu, e kapte tipin në mënyrë të mrekullueshme, sidomos tipin e mizë. Thanë fare mua më kanë metur të gjalla ato figura në mendim tim. Në mua bëti pastë ju. Tash neve të tavolinë u gjon këtu se ka ardhur Zoshi i Amerika për kaq që ka historinë që ka pasur ju tek. Edhe mendoj që të vazhdoj muhabeti, sidomos kryesorët, se ne jemi tre i fare. Po, edhe ju se një. Të vazhdojnë në rreth historisë që do bëhet që ta ndeni lushjes, të vazhdojmë ta dini. Profesor Dilo me radhë dhe pastaj te Ali Driu, do të fishta edhe me radhë të vazhdojmë për historinë e tani që të kur të mblidhemi për atë rast. Se është bërë një zakon, po ne të aprishim të punë, nuk do vëmë lartë të blerimi, po do mblidhemi ke artisti. Aprishim atë, e do vëmë kur të pi punë që Zoj Shqyri në bëllë që të të gjarë një dushë, ne do mblidhemi të artisti. Se i do ka tjerë, nuk e ti bërë, nuk e di kush do jetë, unë s'jam për vetive, do ketë një stav, do ketë një kërë gjumë, do ketë një gjë, kush të vendosë, ato puni t'i vela. A vazhdoj? Ho! Tani, në vitin, këto ishte e kohës feminist, këj vajtin lice artistik, përstoj ishte nga më zënsit e talentuar, sidomos, kapte shumë mirë tipin, karakterin e portretit. Këj përstoj hyri për skulptur, se e saktur për skulptur, por vizatimin, kishte daloj shumë në shkollë për vizatimin. Dhe, basim baroj, Për herë të parë, ekspozita personale e arte figurative ka qene Zoj në vitin 1962 ose 63, kur e erdi një grupë artistësh nga Tirana, kujtim së maj vokri, Margarita Gjeba, Ilija Shqyti, Nordule, gjithë që ishin artistë që këshin qenë këtu, në Lushnje, edhe bën një takim, u bën takim në skenë, u lanë qvagje, Ilija. Po, atë e pra, atë Ilija dha atë sekuencën e Leninit. Bravo. Po, atë dhe, atë, u tha, kujtim së paj vogli ishte aji si speaker këshu, e tha tani dhe të paragjesim, atë dhe që s'ka lën mure të qytetit të Lushnjës, pa i bëmë të njilë me vizatime, Zoj Shqytit, kjo ishte kaqë. Me shkute se unë që kështë. Shuka gjendoj, shuka gjendoj. Dhe ka hap ekspozitën par me akvarele, me bojvaj, me shave të shi. Me shave. Jo. Kjo ka gjeni do me të nësurite me. Në gjuam që ka filluar ku. Po, në 57, sa po maroj liceon, kjo para qitë ekspozitën kontare të ardheve, me një portret që që ishe në bërë, i themin e sinfonik, edhe pas taj ndodhe e që ndodhe, ju jam bërë dhe i kohë.
Për cilësit e zojt, për ato si thënë kualitetet e më të lartë të zojt, mund të telefoni, sepse është artist i merituar. Do të shumë fjallë, edhe sigurisht që një fjë zojnë e kini për e këtu, unë e kam njojtë dhe parë se të ndohë të ajo e të iku, se punon të në ministria të ere, dhe shifja se shpunë bënde. Por mua më interesoj, Më interesoj mua fakti që kishikur këtë djalë edhe në vitet 90 në prag të këtyre ndryshimeve, unë i kërkoj të gjithë ku e ka. Isha në galeria tere, punonja. Do të ta rratisëri të aji. Edhe një ta rratisur të shëllë mirë në telefon. Ma dha në gjeta, më duket Ilija ma dha në të manë. Ajo është, Ilija. Edhe e marrë telefon këtë. Po, nuk e të njësë më kujtoj zëri tia, i thomë, kërkoj një zoj i shyti, i thomë, kush është kërë, i thomë, po unë jam, edhe atëre me njëre, ju hapa i thash, do të vishë në Shqipëri, të bëjmë ekspozit të tjua, edhe i bëjmë ekspozit me parë në galeri zoj. Ta është ti, duke parë këto punë, është me rëndësi të thuet se rritë e tim që zoj të ashti është artist i formuar, është artist që ka kontribuar, është artist që ka vepër të plotë të ashtire, që mund të duke të qartë profili ti. Po ajo që më la përshtypje mua në atë kohë kur bëm ekspozitën, ishte se Zoj, duke të ndruar disa vjetë në Paris, kishte shumë influencë të artist në që kuptim. Jo në kuptimin se kishtë ndryshuar nacionin ose që, po në kuptimin profesional të fjallës. Edhe sot e kësa dite kër e shofë, e ndjeja të influencë që ka pasur Parisi në Zojnë dhe pa dyshim ka qenë në vitet e para pasi iku këte edhe që filloj të formoj akoma duke ndeshur me artin botërorë, kuptonë. Kështu që ajo ka lënë për mua vlagë të Zojnë për të mirë. Veprat e tia, nga kjo pikë pamje, duke patur këtë influencë janë shumë kualitative, do me dhe edhe dhe veprat të cilat janë të vogla dhe duke si po cëtë rejme kujdes, janë veprat e një pintori të pjekur shumë. Kjo më kërë në përshtypje mua nga ekspozita që i bërazojt për të natere dhe që e ruaj, duke pasur edhe një durat që më ka bërë mua një punë të vogër që i ruaj me kujdes, për tëmë se ka qenë si në përshë... Eshtë kujtimi i pa... Kujtimi ti janë... Dhe të shtoj unë dhe shkanë atë, unë ende e ruaj sa ju më dha atë fjalimin që dha për mua për hapje në ekspozita të re, unë e ruaj. Limin e Xenos, edhe lexoj herë pas herësh. Është një orator i mrekullueshëm, edhe që duket i turpshëm nga një. Edhe që sot në vitin 2006 nuk është të dhënë rori i plot i këti njeriu, avant di profesorit tonë në tavolin, nuk e ka që të merë media televizive, media shkrua, media të merë me këtë person. Do vikë dita. Nuk e di. Do vikë. Më shëpohë me që. Tha mu vetëm jashtë të rritë. Unë se kuptoha. Qatë dhe? Kur, mas qatë ditësh, t'gjova që Zoj ka iku. Kur se? Qërëa ullëtë dhe? Pas ka të në ullë qërëa shumë kejtë. Kur se për librin, unë them që Zoj ka prunë një pjesë të shpirtit. Zoj ka ardhë, nami i ka shpirti Zoj. Se që këri, Zoj i ta prunë. Duke pritur Anilën, eh? Por, doj të shka. George Bush. Prinde era që për jashta, drejt e perde dhe mëndashta, me rëmbim vërtis e kashta dhe i shukë dhe drejt e borës bërë tropë. Jam varje dhe. Jam varje dhe. Përshti, për në të një të shka. Për një, për në të një të shka. Për një të shka. Për një të shka. Për një të shka. Për një të shka. Sa të mërë dhe unë.